Pas një tendence rënse në muajt shkurte mars, paraja në qakullim jash sistemit bankar jesh rikthyrë prirjes rritse për të arritur kulmin në prill, vetën pak dit për paras gjedeve. Në fund të muajt prill, Banka Shqipriz raporton se totali i parave në qakullim jash sistemit bankar ishte 399.5 miljard lek, nga 397.5 një muaj më parë. Vlera më e lartë e parave jash sistemit bankar si pas matjeve të bankas në Shqipriz i përket janarit e këti viti ku kjo vlerë arriti në thuajse 402 miliard leg. Shifrat janë shumë të larta po t'i krasoj një vit më parë. Në janarin e vitit 2022, totali i parave që shakullon një jash bankave ishte pak më shumë se 376 miliard leg. thuajse 25 miliard leg apo rrët 250 milion euro më pak nga sa qarkullojnë aktualisht. Ky të regues ka ardhur në rritje për gjatë gjithë vitit të shkuar për të kulmuar në fund të ti në mbi 400 miliard lek. Rritja e paras në qarkullim jashtë kanaleve bankare është një fenomen që ushtuar veçanërish gjatë periudës e pandemis, ku qytetarët të roqen shumë para për shkak të pasigurive. Ajo që duhet në nënvizuar është se volumi i tyre jo vetëm që nuk u këthyen në vlerat e dikushme, për edhe vjoj të shënoj rritet e fort muajt e fundit. Një mas ka e madhe parash jashtë bankave është të reguasi qartë të informalitetit dhe lartë të ekonomisë shqiptare. Ndërka që viti 2022 dhe viti zgjedor 2023 ka qenë mjaf specifik sa i përket paras për shkak të inflacionit, si dhe rritjeve të normës bazë të interesit nga ana e bankës Shqipëris. Kjo shkaktoj shvendosje të paras edhe brenda sistemit bankar. Në muajt e fundit të viti 2022, një piesë e mire kursimeve të shqiptarve u përdorën për investime në Bono thesari, Tendencë që u këtyje nga janari këti viti për shkak të rënjës e interesave të letrave me vlerë, si dhe nga që bankat nga ana e tyre rritën ndjeshëm interesat e depozitave.